Përshëndetje mirë të Radio Televizionit të Maqedonisë. Në kuadër të debateve zgjedhore edhe sot do të flasim për një komunë. Bëhet fjalë për komunën e Likovës, një komunë që shtrihet në pjesën veriore të vendit me një sipërfaqe prej 267 km katror. Por pa u zgjatur shumë, unë menjëherë do të filloj të prezantoj kandidatët e ftuar për këtë debat. Në anën time të djathtë kam kandidatin nga radhët e BD-s, zotin Erkan Arifi, i cili njëherë është edhe kryetar aktual i Likovës. Zoti Arifi, mirëserdhët. Mirësi u gjetëm. Në anën time të majtë kam Arsim Idrizin, kandidat nga Koalicioni Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Mirëserdhët, zoti Idrizi. Faleminderit për mundësinë e dhënë. Në anën time të djathtë po ashtu kam edhe Hevzi Asharin, kandidat nga radhët e PDSH-s. Zoti Ashari, mirëserdhët. Në anën time të majtë kam kandidatin nga radhët e Lëvizjes Besa, zoti Juan Ramadani. Zoti Ramadani, mirëserdhët. Faleminderit për ftesën, mirësi u gjetëm. Atëherë me njëherë të dashur shikues do të fillojmë me pyetjen e parë. Zoti Arifi, do të fillojmë me juve, cili ishte motivi për të rikandiduar edhe për një mandat për të marë drejtimin e Likovës? Pikë së pari, ju faleminderoj shumë për ftesën që në keni bërë, si kandidat mund shumë për një mandat të ri në komunë të Likovës. Unë dua të përshëndes edhe kundër kandidatet e mi që i kam këtu prezentë, dua t'i përshëndes banorët e komunës e Likovës. Qëllimi, ideja edhe për një mandat tjetër buron nga vetë banorët e komunës e Likovës, nga zëri i rinisë e komunës e Likovës, nga strukturat e bashkimit demokratik për integrim të komunës e Likovës, si edhe nga lideri kryetari i partisë, zotri Ali Ahmeti. Qëllimi e një rikandidimi është që të gjitha ato projekte të cilët janë në vazhgën e realizimit, ti përfundojmë, gjithashtu të mundohemi në maksimum që komunën e Likovës ta shëndrojmë në një komunë jo vetëm rurale si e ka statusin juridik, por të ndryshojmë në fizionomin dhe në perspektivën për banorët e komunës tonë. Po, një falënderit. Zoti Idrizi, në thoni motivin që vendosët për të kandiduar për kryetar komune. Keni një minutë ko. Fillimisht, ju faleminderit për mundësinë e dhënë edhe njerë, që në përmjet juve dhe mendimit tuaj, ne t'i drejtojmë qytetarëve të komunës Likovës për programin, për mundësinë dhe për zhvillimin e asojnë komune. Garës i fute me bindje të thellë dhe me një motiv shumë të lartë për arsye si që ne krejt i dim në komunën e Likovës. Duke pas parasysh panoramën e komunës e Likovës që pas luftës e vitit 2001, panoramën e cila thuaj se nuk ka ndryshuar fare, dhe duke pas shpres nga partia e dal nga lufta që do të ndryshoj diçka në të mirë të komunës e Likovës, unë dhe qytetarët e komunës Likovës dita ditës ajo shpres u zbe dhe prandaj e mora këtë vendim që të kandidoj për komunën Likovës dhe të ndryshoj gjithë shka në atë komunë. Faleminderit, zoti Idrizi. Zoti Ashari, njëta pyetje që është edhe për ju, na e tregoni motivin për të kandiduar. Ju faleminderit për ftesën, është kënaqësi të jem televizionin juaj. Fillimisht ishte kërkes e PDSH-s që unë të jem kandidat për i mundshëm për kryetar komunën në Likovë. Unë me shumë kënaqësi pranova që të jem kandidat, por ajo që më shtini të jem kandidat për kryetar është mos zhvillimi i saj në të gjitha fushat e jetës shoqërore, si ato politike, ekonomike, sociale, kultur, e tjerë. Me këtë edhe do të garoj, edhe kam një besim që do të kemë mbështetje. Më faleminderit sot.
Një shati, do t'i Ramadani edhe me ju, do t'ma tregoni motivin, cili është motivi që vendosët për kandiduar? Tjetër, njerit edhe publikisht ju falimdori për ftesën, motivi edhe arsia për cilën unë kandidojmë në komunën e Likovës si kandidat të imunëshëm nga radha televizijës Besa, është pikrisht edhe slogani i cili edhe Lëvizja Besa tash vetëm e ka filluar atë fushat, slogani me cilën quhet me ka krejt. Nga dinamika e komunës që të nga viti 2001 deri më vitin 2021, atë të cilën e bëni diferencën dhe ndryshimin në kandidaturat është Lëvizja Besa, e cila tani garon me një kandidat të ri. Motivi dhe arsia se pse unë pranova garën ishin pikrisht problematikat shoqërore, sociale, ekonomike. Një ndërto ishte motivin dhe të cilët madhan bashkëvendasit e mi, shoqëria, strukturat partioke, si dhe struktura e lartë e partis nga kretari Bilal Kasan. Mi fangë dhe zoti Ramadani. Te zoti Arifi, do të futemi tashmë vetëm në më detajisht tek programi. Me çfarë programi do të kërkoni votën e banorëve tuaj për të edhe për një mandat, pra edhe a mund të na enumëroni tre prioritetet kryesore që do t'i keni gjatë mandatit të ri? Duke pas parasysh se jemi munduar dhe kemi përpiluar program për mandatin e arshëm 4 vjeqar, do në thotë viti 2021, dhe atë programe kemi përpiluar me banorët e komunës e Likovës, me shëqatat e ndryshme jo qeveritare, me organizatat e ndryshme që gravitojnë në komunë të Likovës, si dhe me strukturat e partisë të cilën i takoj. Mendoj që ai program 4 vjeqar përputhet me realitetin në komunë të Likovës, përputhet me nevojat reale të banorve të komunës të Likovës, edhe atë duke përfshirë si një ndër pikat, një ndër prioritetet kyçe të programit tim, është edhe mbarimi i të gjitha fshatrave me rrjet të ujësjellësit në për tërvendbanimet e fshatrave fushor të komunës e Likovës, duke pas parasysh prap them se është një projekt kapital që ka një kosto shumë të lartë dhe gjatë mandatit tarshëm do imbarojmë ato fshatra të cilet ndo mbesin pa u realizuar në këtë mandat. Në aspektin kulturor do të fokusohemi që të zhvillojmë kulturën edhe më shumë në komunë të Likovës, duke e mbaruar pallatin e kulturës atje që kemi filluar qish herët dhe kemi vazhduar me ndërtimin e fazës së dytë, ku pason edhe faza e tretë që të lëshohet në përdorim dhe në funksion pallati i kulturës, duke i mundësuar çdo qytetari, duke i mundësuar çdo artisti që sa më afër të krijen veprimtarit e tyre dhe punë të cilët i tangojmë. Falënderit koha prej 2 minutave, pra dua t'ju sqaroj edhe juve, por edhe për shikuesit, për çdo pyetje time do të keni nga 2 minuta kohë, kurse për replika dhe kundër replika do t'i keni nga 1 minut kohë. Zoti Idrizi, do të na tregoni me çfarë programi do të kërkoni votën e banorëve të Likovës? Replikët, masi të kryjmë krejt kandidatët... Jo, mundemi edhe për të që tha Zoti Arisi. Njërë po filloj me programin. Programi Koalicionit Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa është i përpiluar nga ekspert të lëmive të ndryshme. Hallin kryesor që këtë programe kemi bëhen pak voluminos, ka qenën ose është lidhshmëria ndërmjet programit dhe halleve të qytetarëve të cilët i tangojnë në komunën e Likovës. Pasi e potencuat se duhet me i cekën 3 pika kryesore të programit, unë po i cekë ato, njëra ndër prioritetet është komuna të jetë efikase, administrata me shërbim 24 orë të drejtë dhe të mirë, si dhe pika e tretë është komuna në zhvillim të qëndrueshëm lokal. Po, mund të vazhdoni se keni edhe disa minuta ko? Sa i takon, atë vazhdojmë me programin? Po, me programin, po. Atare,
Përveç këtyre prioriteteve, ne prioritet kryesor do ta kemi edhe arsimin, kulturën, sportin në komunën e Rikovës, të cilët në vazhdim të emisionit me siguri se do t'i debatojmë gjëre gjatë, për arsye se mendojmë se edhe arsimi është i politizuar, edhe sporti është i politizuar dhe gjithçka, jo vetëm në komunën e Rikovës, po edhe gjithiu janë të politizuara çdo sferë e jetës që tangojnë qytetarin e komunës së Rikovës. Në programin tonë, përveç programit, unë kam dalu edhe disa pika kryesore me të cilët dal para qytetarëve të komunës së Rikovës, të cilët do t'i shpalos, dhe ato pika janë drejt për drejt që integrojnë qytetarin dhe tërë komunën e Rikovës. Mendoj se nëse ne e mori mandatin, jeta e qytetarit e komunës së Rikovës do të ndryshoj në aspekt pozitiv. Faleminderit zoti Idrizi. Zoti Jashari, programin me cilën do të kërkoni votën e banorëve të Rikovës? Programin do të bëjmë shpalosjen e programit për komunën e Rikovës. Shfrytëzimi dhe shpërndarjen e buxhetit të komunës për nevoja dhe mirëqenje të qytetarëve. Krijimin e ambientit të infrastrukturës për tërheqjen e investitorëve të huaj dhe vendor. Krijimin e një fondi garantues investues, ndrimin e rrjetit të kanalizimit për fshatrat e komunës Rikovës, Nikoshtak, Ropalc, Mateç, Hotel, Vaksinc. Përmisimin e rrjetit të kanalizimit që ekziston pjesërisht në disa fshatra dhe kiqen e tyre. Në rrjetin kryesor të kanalizimit, si dhe ndërtimin e filter stacionit për ujrat fekal për komunën e Rikovës, ndërtimin e ujësjellësit për fshatrat e komunës së Rikovës, që për momentin asnjë fshat nuk ka ujë të pishëm, dhe pse komuna e Rikovës posedon dy liqej artificial, ndërtimin e infrastrukturës rrugore në komunën e Rikovës, arsimin, ndërtimin e objekteve të rinë në fshatin Vishtic, rikonstruimin e shkollës në fshatin Ropaz, zgjerimin e godinave shkollore në fshatin Slupçan, Opaj, Mateç, Hotel, si dhe riparimin e gjithë hapësirave të mbrenshme të objekteve shkollore që ekzistojnë në komunën. Ndërtimin e fushave sportive, Nikushtak, Vishtic, Ropalc, organizimin e hapësirave drejt krijimit të kushteve për kultivimin dhe shfrytëzimin e tokave bujqësore, organizimin dhe udhëheqjen e mëtej buxhetore në drejtim të stimulimit dhe shfrytëzimit të drejtë për drejtë të sipërfaqeve prodhuese bujqësore, nxitjen e investimeve, si dhe shumë pika dhe në qofë se po të marë mandat nga populli, zotohem se do t'i zgjidh këto probleme. Të falenderoj, zoti Jashari, do të rikthehemi sërish tek këto pika që përmendët për të diskutuar veç e veç. Okay. Zoti Ramadani, tre prioritetet kryesore të mandë në qofë se zhideni në kryet të komunës e Rikovës. Cile do t'jenë? Duke pasur problematikën, duke pasur të qarë problematikën edhe tangimin e projekteve cilët janë në mangësi në komunën e Rikovës, në si Lëvizje Besa, gjatë profilimit të programës apo platformës zgjedhore, kemi ndarë në mënyrë decide dhe precize për disë i cilën komunë, dhe më thonë me ekspert të ndryshëm për kryimin e platformës në basë të nevojave që gjindën për komunën. Komuna e Rikovës duhet prapë të rritë theksoj atë, sepse që nga viti 2001 është njëndër komunat më të shkatëruara dhe më të pazhvilluara. Andaj është një komunë rurale e cila posedon një tokë e cila është të jetë kultivuese bujqësore, e cila është motivuese, një komunë e cila është me mbi 95% komunë e cila mirët me veprimtarinë e bujqësisë. Pikët e cilat mund t'i theksoj apo t'i ndaj si më kryesorët për cilat janë zgjedhur për këtë platformë apo për këtë program që unë duhet të zotohem dhe t'i përmbajem asaj, është një zhvillimi ekonomik,
është decentralizimi i komunës, si dhe pika e tretë janë zhvillimet në infrastrukturë, zhvillimet në urbanizim, zhvillimet në rini, zhvillimet në sport, si dhe zhvillimet cila duhen bëhen në fushën e mjekësisë. Andaj duhet të theksoj edhe atë sepse ne jemi edhe pjesë e qeverisë qendrore. Një ndërto, komuna e Likovës vetëm se do të pajisit edhe me një dig apo me një licen artificial plus i cili vetëm se ka kaluar fazën e projektit, është miratuar bugjetin nga ana e qeveris dhe se nga fundi muajit dhjetor presim që të fillojnë edhe realizimi i këti projektit. Që nuk kupton, komuna e Likovës përballet me kushtet elementare se cilat janë infrastruktur të jetë e dobet, çështja elementare është që ka mungesë të ujit të pishëm thujse në gati gjithë territorin e komunës së Likovës, si dhe problematika në zhvillimin e arsimit, në zhvillimin e fushave të ndryshme shoqërore e tjerë. Faleminderit zoti Ramadan. Do t'ja rifi u përmendën disa projekte të cilat duhet ja po i përmendën si prioritet që t'i keni gjatë mandatit të ardhshëm, nëse gjithnjëherë nëse fitoni zgjedhjet që do të mbahen më 17 tetor. A mund të na thoni afatet për këto projekte, të dinë qytetarët se kur mund t'i presin ato projekte që përmendet, por edhe mënyrën se si do t'i siguroni mjetet buxhetore, për shkak se e dim që komunat rurale kanë probleme me sigurimin e mjeteve financiare për realizim të projekteve. Duke pas parasysh se jemi një komunë rurale dhe kemi një buxhet të them simbolik, ku metodologjin rreth financimit të njësive të veqeverisjes lokale e përcakton parlamenti me listë të posaqëm, dhe ne duhet i përmbahemi asaj regulore, por duke pas prioritet se do të ndalem pak të ujësjesi në komunë të Likovës, ku në bas fizibiliti studimit që është bërë shumë më herët, përcaktohet nevoja dhe mundësia e realizimit të ati projekti kapital për tërvend banimet e komunës tonë, ku njatë 4 vjetëve të kalume është investuar në ndërtimin e filter stacionit atje lartë mbi fshatin Likov, është investuar në objektin sentimental afër filter stacionit. Këta dy objekte janë për tërë vendbanimet e komunës e Likovës, do në thotë dhe parashijet që ti shërbejnë të gjithë 11 vendbanimeve të komunës e Likovës. Po ashtu gipi kresor, apo tubacioni për ujtë të pishëm, gjatë këtire 4 viteve e kemi përfunduar në çdo vendbanim të komunës e Likovës, nga fshati Lojan, Opaj, Nikushtak, dhe uji nga Penda e Gullazhnës ka arritur në këta fshatra. Pastaj kemi vazhduar me përgatitjen e dokumentacioneve teknike të rrjeteve sekundare, për arsye se ne atje jemi në zero, do të thotë, çdo fshat ka nevojë për rrjet të ri sekundar. Çdo fshat ka pasur nevojë që tubacioni për ujë të pishëm të arrijë deri te ai fshat. Çdo fshat ka pasur nevojë që të ndërtohet filter stacioni. Dhe si parakushte ishin që këta projekte të investohen, dhe tash jemi në vazhgën e aktiviteteve të punëve ndërtimore atje, ku rrjeti sekundar në fshatin Lojan, punimet janë në procese sipër, gjithashtu në fshatin Slupçan, në fshatin Orizare, në fshatin Liko ka përfunduar projekti, jemi në fazën e lidhje së kontratave me qytetarët, që të bëjmë kiqen dhe të lëshojmë një herë për gjithmonë ujin për pije për banorët e komunës tonë. Më falni, në gjithashtu në fshatin Mateç, punimet janë në vazhdim e sipër, dhe në fshatin në Kushtak, ku kam filluar matje gjeodezike, që të fillon projekti kapital. Por vetëm brenda 4 viteve, është investuar, do të thotë, në rrjetin e ujësjesit, mbi 7.600.000 euro. Drejt, do të rikthehemi për shkak se edhe minutazhi është i kufizuar prej 2 minutave. Zoti Idrizi, mund të na përmendni tre projekte që përmendet faktikisht, mund të na tregoni afatet se si mund, kur mund presin qytetarët e Likovës si të realizoni ato dhe mënyrën e sigurimit të mjeteve për ato projekte? Sigurisht. Përderisa e kemi përpilu programin, ne jemi korrekt para qytetarëve edhe me afate edhe me realizimin e këtij programi. Kur përmendja komuna e qeverisur mirë dhe demokraci pjashtëmarrëse, kjo nënkupton edhe transparencë
edhe llogaridhënie. Dhe këtu dua të ndalem dhe kryetari aktual i komunës së Likovës në mandatin e kaluar, gjithsesi në vitin 2017, ka përmendur se nëse e marr mandatin e komunës së Likovës, uji do të jetë në çdo familje të komunës së Likovës. Dhe sot unë nuk kam ujë në shtëpinë time nga penda e Likovës dhe pjesë publikisht a ka përfunduar, nuk ka përfunduar i sjellsi. Dhe e dyta, kur them për llogaridhënie, unë mendoj se këta i kanë shkel të gjitha afatet e parapara që i kanë premtu, sepse sot janë shumë lehtë. Me një klikim në YouTube hinë dhe shes se çka ka deklaruar dhe nuk është realizuar. E përmendi, kemi buxhet simbolik. Unë mendoj se më shumë është alokimi i mjeteve të buxhetit se sa buxheti i vogël. Për shembull, ne e dim se komuna Likovës është komunë rurale dhe nuk mundet të gjitha projektet me mbuluen vetëm me buxhetin komunal që e ka. Mirë po, në bashkëpunim me buxhetin republikan, me fondet të ndryshme, këta projekte mendoj se është dashë të realizohen me kohë. U përmend gypi kryesor që ka përfunduar në Llojan, në Mateç, në tërë komunën e Likovës, po, është e vërtet kjo, por pse gjithmonë këta e lojnë që punët t'i kryen një javë ose dy, ose t'i fillojnë punët një javë ose dy para zgjedhjeve. Dhe me këtë, u apeloj qytetarëve të komunës së Likovës, nëse unë e marë mandatin në 4 vitet e ardhëshme, unë do të jem kryetar i 4 viteve, jo i 2, jo një muaj të fundit ose me bën propagandë të ulët politike me hallën e qytetarëve. Po, të falenderoj zoti drejtë, përfundoj mesazhin. Zoti Jashari, si do të siguroni mjetet për ato projekte që përmendët pak më herët? U përmend që edhe buxheti i komunave rurale është shumë i ulët. Po, pa tjetër, pasi që është komunë, që jemi realist, pasi që është komunë dhe rurale, nuk ka mjete të mjaftueshme, por ne do të sigurohem me organizata jo qeveritare, me investime një pa fonde, kështu që do të bëjë ekip që do të thithë çdo investim qoftë të mbrenshëm edhe qoftë edhe të jashtëm. Po, siç përmend, na problemit e na është shumë ma i madhë se shka diskutojmë na për këto pika. Shembol është të na bëhet fjalë që 20 vjetë premtohet uj, kanalizim edhe deponit e egra. Po ndalmi pak të deponit e egra. Shembol deponit e egra në komunë, e dim se gjitha komunat shqiptare ka deponit e egra. Po të në komunën tonë, në gulfatet komuna jonë për deponive të egra. Shembol ujësielësi, 20 vjetë e pritet për di javë, kjo është qesharake, ku mund nga, kusht nga garanton neve se shembol edhe një mandat do të shkoje, edhe qofse e bi unë që shtonë situatën, që shembol për di javë, unës do të garoj për mandatin ditë, qofse fitoj, do me thonë mjipët, mundësia. Të kanalizimet, kanalizimet janë pa asë një standart, kemi kanalizime, shembol e hek për këtu, ja qënë dikuj në pronë private, kështu që kjo nuk kanë zgjidhje. Për atë edhe e ceka që duhet të ketë të menagjohet ma mirë. Me kaqë... Po, oke, të falenderoj. Zotë Ramadani, përmendën tash çështja kanalizimit, ujësiel si e kështu me rath, keni para parë ju një afat për të paralizim të këtyre projekteve? Nga pikpamja e asajt për të cilën është premtuar shumë gjatë viteve të më parshme, një kosisht edhe premtohen të është në fushatët, edhe përderisa jemi në fushatë para zgjedhore, unë e kam një tjetër halë, jo këtë halë për cilën e tangon komunën e Likovës gati 21 vite, Zotëri Erkondi potencoj sepse gati po përfundojnë pjesa e kanalizimit fekalu i sielësit, edhe pse në realitet unë nuk du të komentoj këtë pjesë, është popli cilë e gjikonat
më së miri është populli i cili i din se a shërbehen nga këto të cilët i thotë zotri Arkoni. Problematika ime edhe pikpamja ime është në sferën e zhvillimit, ku e shof një segment i cili është te e ti nevojshëm për shoqërinë dhe se a do të mund t'i shfrytëzon edhe pas 21 viteve këto gjënat elementare, infrastrukturore dhe pjesën e furnizimit me ujë. Sepse kemi pengesën edhe në tangon brenga asajt sepse rinia po na ikën prej vendit. Do të flasim të kjo të qështje? Jo, du të ndërlidhe me pjesën e projektit, ne si Lëvizje Besa edhe përderisa qeverisim me drejtorit, me ministrit dhe me agjencionit të ndryshme, unë e deshta vetëm të potencoj një nga projektet për cilët është mëse nevojshme për komunën e Likovës, është që komuna e Likovës duhet si pikë e parë të bëhet një rekonstruim i organeve, apo si ta them një digitalizim i organeve komunale, deri te qasja e qytetarit për informacionin edhe për shfrytëzimin e të drejtave apo fondeve të ndryshme që janë nga programat qeveritare. Du të theksoj ata që ne si Lëvizje Besa dhe une si kandidat, po nëse une marë mandatin 4 vjeqar, unë u premtoj sepse do të koncentrona në pikpamjet të veçant në zhvillimin e infrastrukturës, në zhvillimin e bujqësis, për dëri sa posedojmë edhe ministrin e bujqësis do të Arianit Hoxha, një kosisht edhe do të koncentrona në thithjen e resoreve të jashtme dhe resoreve të mbrenshme qeveritare, që nuk kupton programat të ndryshme të cilat grandohen, subvencionohen nga ana e shtetit. Dhe se qytetarët e komunës të Likovës në këtë drejtim janë te jetë të prolonguar dhe të diskriminuar në aspektin e informimit edhe qasjes deri të shfrytëzimi i programave për subvencioni apo grande. Të falenderoj, zotë Ramazani. Zotë Arifi, do dalim tek çështja e llogaridhënies dhe transparencës. Sa e hapur ka qenë për llogaridhënie komuna që po udhëheqni ju për momentin? Ju falenderoj prapë them se për këtë institucionit komun që nga viti 2017 unë me plot përgjegjësi e them që komuna e Likovës ka qenë një ndër komunat më transparente në nivel të shtetit. Komuna e Likovës ka qenë e hapur për çdo banor të komunës që ka pas hall, dert, kërkesa, vërejtje, sugjerime që të vjen në komunën e Likovës dhe dyert e administratës komunale, dyert e këshillit komunal kanë qenë të hapura për çdo banor dhe përpilimi i buxhetit çdo vit që ka qenë i votuar nga këshilli komunal është përpiluar në bashkëpunim duke buruar nga qytetarët tanë të çdo vend banimi, nga forumet e ndryshme rinore, nga klubet e ndryshme sportive, edhe kemi arritur që komuna e Likovës tjetë komunë për qytetarët tanë, të shërben ne të ditë qytetarëve të vetë, me mundësit dhe kompetencat të cilët i ka, dhe ne në komunë të Likovës nuk kemi bërë politikë ditore, ne në komunë të Likovës nuk kemi luajtur me ndjenjat e qytetarëve tanë, por gjithëherë kemi qenë afër banorëve të komunës tonë. Nuk është e vërtet që kemi bërë projekt dhe kemi fillu projekt dy ditë ose dy javë para zgjedhjeve lokale, por procedurat administrative ku ne aplikojmë në për institucionet qendrore të qeverisë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, janë në atë formë të organizuar që nuk varen nga komuna e Likovës se kur do fillojnë punimet. Duke pas parasysh se ujësjellësi në fshatin Lojan financohen nga ta programi i qeverisë e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Dhe ai projekt nuk ka filluar vetëm në komunë të Likovës tash, por në nivel të shtetit, në nivel të komunave në përgjësi ka filluar tash kur ata e kanë pa të arsyshme. Çdo qytetar është shumë i vlefshëm për mua personalisht dhe jam munduar pa dallime politike që në mandatin e kaluar 4 vjeçar të shërbej me mundësit dhe kompetencat të cilën ne kemi pasë si pushtet lokal. Ne në komunë të Likovës kemi realizuar shumë projekte për të mirën e qytetarëve tanë. Edhe atë të ujësjellësi mos të ndalemi, do thotë 6 fshatra jemi në përfundim e sipër, ku në mbeten edhe 5 fshatra tjerë që
në vazhdimësi të realizojmë ato projekte. A është tabu tem çështja ujësjellësit? Çështja ujësjellësit. Edhe një minutë kohë regjia, pastaj e kompenson. Çështja ujësjellësit është tabu tem edhe në komunat urbane. Por ai projekt kapital, ajo padrejtësi shekullore që është bërë qytetarëve të komunës së Likovës, ka marrur fond me ndërtimin e filtr stacionit, me ndërtimin e objektit sentimental, me ndërtimin e rrjetit kryesor dhe me ndërtimin e 6 fshata të rrjeteve sekundare. Dhe ai nënçmim i qytetarëve tan ka përfunduar në 6 fshatra ku në vitet e ardhshme do të realizojmë edhe fshatra të tjerë dhe një herë për gjithmonë ta rrëmbullaksojmë atë projekt kapital. Çështja e kanalizimeve në nivel komunal. Mbi 90% e të gjitha fshatrave janë të pajisur me kanalizim fekal, përveç se atyre shtëpive që janë jashtë vijës ndërtimore, që në bas planeve urbanistike nuk kemi mundësi ligjore që t'i kiqim në rrjetin të cilin është aprovuar nga këshillat komunal. Infrastruktura rrugore në komunë të Likovës është investuar si asnjëherë më parë. Vetëm në infrastrukturë rrugore mbi 8 milion euro është investime, duke përfshirë rrugët regionale, rrugët lokale, rrugicat, trotuaret. Do të rikthehemi sërish për shkak se u përmbush minutazhi juaj, do dalim te zoti Idrizi, ju si e vlersoni llogaridhënien e kryetarit aktual dhe çfarë zotojeni ju nëse merrni mandatin? Në fillim i 3 minuta kohë regjia ka për të folur zoti Idrizi. Në fillim i nderuar i moderator, kisha dashur të jemi më të saktë me kohën, për shkak se këtu ne jemi të barabartë. Po. 3 minuta shfryzoj edhe në ju. Në rregull, do të kem 3 minutat e mia, mirë, po për të qenë realist duhesh me qenë edhe i saktë, sigurisht. Po. Sa i takon llogaridhënies së komunës, unë nuk do të ndalem shumë te kundër kandidati im, për shkak se unë kam prioritetet e mia, se unë si do ta menaxhoj komunën e Likovës në 4 vitet e ardhshme. Mirë, po po përmenden do pika që nuk janë në rregull me i përmend, a situata reale është komplet ndryshe në vend. Nuk është e vërtetë se 2 javë apo 2 ditë ne kemi filluar të punojmë me ujësjellsin. Çuditërisht, vetëm me daljen publike për kandidaturën time, para shtëpisë time vinë ekskavatorë dhe ngrynë rrugën për ujësjellës. Kanalizimi u tha se 90% e fshatrave të komunës së Likovës janë me kanalizim, nuk është e vërtetë. Edhe kjo nuk është e vërtetë. Mund të kërkoni drejtsaf listë, mund të kërkoni replikë. Sigurisht. Po nuk në kulturën time nuk ka që të ndërpres. Qoftë zotëri Arifin, qoftë kundër kandidat tjerë, po edhe në gjitha supozimet që i kam pas. Është bëj infrastrukturë rrugore në komunën e Likovës, ju lutem. Në komunën e Likovës ti nuk ke rrugë që nuk mundesh me i kaluna për 20 gropa. Kanë filluën rrugën Lojan Vaksinës me bon rjetën ujësjellësit, aty një kompani nuk e di prej nga ka qenë Prilep, a zdi kush ka qenë ajo kompani, mbas instalimit të rjetët të gypet kryesor të ujësjellësit, e kanë bo prerjen e asfaltit aty ndërmjet Lojanit Vaksinës, e kanë shtuën tash a bon havari aty. Asë nuk kalohet, dhe më thonë, të merë. Për çfarë infrastrukture po flasim? Rruga që lidhë Slupçanin me vendkalimin kufitar Bellanoc, a shtru para 3 viteve, ju lutëm ju si medium, kur nëni shqyqone se qka është bojë në rrugë. Do më thonë, është katastrofë, në papa asë një standartë. Pra ndaj me ndojë se ne do t'jemi transparent dhe do t'jabim logari dhe përgjësi. Se kjo punë, përveç se ka përgjegjësi morale, unë mendoj se duhet të ketë edhe përgjegjësi penale. Si mundet për shembull një rrugë brenda 2 viteve me u bë në atë gjendje? Ne kemi kontakte edhe me komuna të tjera, edhe me shtete të tjera, e dim se kur shtrohet një rrugë në të mirën e qytetarëve. Këtu te ne tash nuk po flas për zotërinë. Çdo rrugë që shtrohet, çdo punë që bëhet, fillon prej mbrapsht.
Do të rikthehemi prapë tek këtë çështje. Faleminderit të dhe. Komosi. Po, një minutë replikë regjia për zotin Arifi. Se përket infrastrukturës rrugore, unë shumë me përgjësi e them se është investuar mbi 8 milion euro në rrugët regionale, në rrugët lokale, në rrugicat dhe në trotuaret e komunës e Likovës. Rruga nga Bonari Bejës, në drejtim fshati Slupçan Allaqec, në drejtim të pikës kufitare Belanos Tanqic, është bërë pranimi teknik dhe është një rrugë mbi 6 milion euro që ka filluar më herë dhe pranimi teknik është krirja saj rruge dhe ajo rrugë i shërben të gjithë banorët e komunës e Likovës, të gjithë banorët e komunës e Kumanovës, ku dhe në lidhë me Republikën e Kosovës. Gjithashtu rruga regionale Bunari Bejës, opaj në drejtim qytetit Kumanovës, ka përfunduar mbrenda këti 4 vjeçari. Rruga regionale nga fshati në Kushtak, në drejtim qytetit Kumanovës, ka përfunduar. Rruga regionale nga fshati Likov, Hotel, Mateç, ka përfunduar. Dërsa në procese sipër, është rruga regionale Ropac, Mateç, që bëhen bazë të gjitha standardeve dhe kushteve të cilët i parashe agjencioni për rrugë shtetërore. Po përfundoj koha për një minutë, zoti Arifi. A ka më dhënë koha një minutë kundër replikë? Po, po, regjia kundër replikë në zoti Arifi. Ne vetëm vota pa drejtësi këtë drejtim mendoj që është mirë. Në rregull, nëse mendoni unë të rrihiqem, e ka u potencuan, domethënë ishte akuzë sik me ndërhinjë edhe për atë shumë. Jo, jo, po, kundër replikë. Ja ta përfundoj zoti Idrizi, pastaj dalim. Jo, në rregull, rregull, jap hapësirë, s'ka problem. Jo, u potencuan, e kishit replikën dhe shkëmbyet tash ta përfundoj me juve zoti Idrizi, pastaj rikthehemi te Ramadani dhe te zoti Ashan. Do të keni kohën e njëjtë. Unë, edhe unë si person, edhe ne si koalicion, nuk do të përdori këtu shifra maramen se miliona, 6 milion, 9 milion euro, për shkak se para prakesh në folën për qytetarët e komunës Likovës se nuk kanë ujë dhe kanalizim. Edhe mendoj se nuk është etike, tashtu para mediumet flasim për shifër 6 milion euro ose 9 milion euro, kur qytetarët i tangojnë problemet elementare jetësore. Këtë drejtime kisha kundër replikën, se si ne do të qeverisim me këto projekte në 4 vitet e ardhme, besoj se mandatin do të na japin qytetarët e komunës Likovës, dhe në fund mandatit unë e marr përgjegjësi personale. Faleminderit. Zotë Ramadani. Ishim tek çështja e llogaridhënjes, por nëse doni të kyçeni tek jo, debati, do të filloj pitej ajo e cila filloi si pikë debatuese, pjesa e llogaridhënjes. 3 minuta kohë regjia ishte për kandidat për dy kandidatët. Unë edhe një ndërto në pikët të cilat e parashofmim në programën tonë është pjesa e digitalizimit. Me pjesën e digitalizimit ofrohet shërbimi ndaj qytetarit, njëkohësisht edhe llogaridhënia transparente ndaj qytetarit. Është më së nevojshme edhe pse komuna ka ngecur edhe është në nivel të jetë ullët në këtë drejtim. Unë e vi prej nga fshatit Slupçan edhe kryetari aktual potencoj projektet cilat janë implementuar apo janë gati në fazën e përfundimit. Fatkecisht tash edhe e memorizova pjesën e sajt ku përmendi pjesën e tavë fondëve dhe projekteve cilat komuna i delegon deri tek pushteti qendror. Andaj duhet tekstohet se pjesa e rrugës Slupçan, Belanoc, Stanqeq që lidh pjesën kufinin, pikën kufitare me Kosovën, është projekt evropian i cili financohet nga fondet evropiane për zhvillimin e strategjisë edhe zhvillimin e komunave rurale. Një, e dyta, theksohet pjesa e trotuarit e cila lidh fshatin nga pjesa e poshtme deri në pjesën e sipërme, ku fatkeqësisht edhe pse qytetarët janë të informuar me këtë pjesë të implementimit apo të procesimit dhe të realizimit të këtij projekti, sepse unë kam një dilemë që nuk dua ta akuzoj zotëri Erkan Arifin, sepse procesi i bekatonizimit apo infrastrukturimi i rrugëve ka filluar qysh edhe prej mandateve më parshme. Andaj, këtu po keq përdoret një buxhet të jetë solid edhe i madh edhe për të cilën qytetarët vetëm se mendoj që nuk janë në qasje dhe në informacion. Janë dhe numruar disa projekte në faqen personale të zotëri Erkan Arifit, 60 projekte të komunës Likovës,
po ti shqirtoni me saktësi asë një një projekt nuk graviton apo nuk është implementu me bugjetin e pastër komunal. Që nuk kupton, çdo projekt është i keq menaxhuar edhe është i ndihmuar apo i vetë financuar nga qytetarët. Përmendet shifra 9 milion eurosh e investimeve infrastrukturore, tash prap se nuk duhet të hyje pjesa e rrugës e cida e lidh vendkalimin kufitar komune Likovës Kosovë, e është fond evropian, e dyta komuna deri tash transparencë ka dhënë vetëm për 680.000 euro për bekatonizimin e rrugëve lokale. Tashi, në gjitha projektet potencohet sepse bëhet vetë financimi apo ndima me vetë financim nga ana e qytetarëve. Unë e kisha kërkuar prej zotit Elkan Arifit një transparencë se ato 680.000 euro në çfarë forme dhe në çfarë mënyre kanë ardhur deri te komuna e Likovës, sa metre katror bekatonizim janë bë dhe sa mjete janë shfrytzuar nga ana e vetë financuesve në nivel komunal, të cilët kanë vetë financuar edhe i kanë kryer projektet mbi 75% të infrastrukturimit rrugor. Përfundoj kohë, zoti Ramadani, falënderit. Do ta keni vetëm se zoti Jashari mbetëm bord. Zoti Jashari, keni 3 minuta kohë për çështjen e llogarivënjes. Ndërlidh me atë ku tha rrug infrastruktur, domethënë rrug regional. Siç e dim, na komuna e Likovës ka përgjegjësi për rrugën lokale. E rrugë regionale, ato bën investime nivelit qendror. Këtu edhe është edhe një manipulim. Shembull se të lëvdohesh me një merit, ndoshta kriministri e ka bën atë punë, e ta morë lavdatën një kryetar komune, kjo nuk thom, nuk është e drejtë. Edhe për ujësjellësin. Ashtë e vërtet që i kanë ardhë rjetë e punohet dishka rjetë e, do me thonë, të ujësjellësit. Ashtë një punë se këto rjetë i kemi pa këto skena edhe krijetarët e mahershëm, që 20 vjetë. Po të shkojsh Slupçan ti, do të shifsh ati, shtash janë të ushti rjetë, po të shkojsh pak ma poshtë, do të shifsh rjetin e dytë, ose rjetin e tretë, rjetin e dytë, ose tretë, shembul, rendosur, po, më falë vëzi se po të ndërhi. Sa problem. Edhe, do t'i gjenë shketa ti, a thu, qytetartë më janë ngobë me kësi, unë i kisha thonë, pralla, bol kimi vënu rjetë, hadi ta si të bojmë edhe ta bimuin. A thu edhe kjo do të ndohë dhe shembul, të kryen zgjedhjet, vazhdon mandati, edhe e do t'jese, do të vjenet një krijetar tjetër mas 4 vjetëve, do të filloj edhe ajë një rjet të pensta, të katra, s'pe di sa. Une për, s'do të marrë ma shumë ko, do t'ju lo hapsir, po është puna se... Ishim tek dy fjalë për çështjen e llogaridhënies. Sa ka qenë komuna edhe ju çfarë zotoni? Llogaridhënia, siç e dim komunën tonë, kam qenë jo në këtë mandat, po ma herët kam qenë edhe këshilltar komunal, ka qenë një edhe në fund mandatit unë kam thonë që nuk do të jemë në këtë këshill, se beso që me ditë se qytetarë se qish votohet ati për bugjetin, do me thonë, për fondet, shembul, është një më stëmë në vend turp që i kam qenë këshill ta në të këshill. Po, ju falënderit, Jashari. Zotë Arifit, kishë një minutë ko replika, po i doni 2 minuta për pyetjen e radhës që kam. Në që se mundet të replika. Po, replika, okej, okay, regull, një minutë ko regjë. Për të hirë qytetarëve të komunës e Likovës dhe kundër kandidatëve, komuna si njësieve qeverisjes lokale ka obligim ligjor që të parashtron kërkesat të ndryshme në përgjitha institucionet në nivel shtetëror dhe në përgjitha institucionet e Unionit Evropian. Dhe ne si komunë, bashkëpunim me këshillin komunal, kemi dërzuar kërkes dhe kemi ndihmuar në aspekt strategik dhe realizimit të punimeve të rruga regionale Bunari Bejes, Bellanoth, për shemë. Vetëm ne e dim dhe qytetarët e din se sa përpjekje është bërë që ai projekt të mbaron dhe në për të gjitha rrugët e tjera, si asë një herë më parë,
kemi arrit për mes agencionit të rrugëve shtetërore që të përfundojmë të gjitha rrugët të cilët në tangojnë. Në fshatin Slupçan të gjithë jemi dëshmitar se kanë ndryshuar tërësisht fizionomia e fshatit, duke përfshirë shkolla qendrore me gjitha kushtet, me nxemje, me rekonstruim total, shkolla në nivel lokal në fshatin Slupçan, gjithashtu me nxemje qendrore me gjithçka, asfaltimi i rrugës nga xhamia e epërme në drejtim varrezave të fshatit. Po, okay, ju përfundoj kohën për një minutë. Pa tjetër duhet t'i përmendi këta projekte të cilët i kemi realizuar. Do të dalim sërish, do të kesh kohë për të sqaruar. Po, se kemi në mbesin shumë çështje pa... S'mund mi ti... Arqe shkoa, zoti. Në mendoj që prandaj, po ja, gjithë kërkojmë fjalën në replikë. Replikat gjithë kërkojmë. Nëse më lejoni një replik të vogël për deri sa potencohet shumë pjesa e investimeve në fshatin Slupçan. Po, ta mbyllim çështjen e saj se kam shumë pyetje tjera që duhet bëjmë. Urdhëro një minutë dhe ta ndrojmë pyetjet tash tema. Fatkeqësisht është sinqerisht fatkeqësi edhe nuk më vjen te turp ti drejtona në këtë mënyrë kryetarit aktual, përderisa diskutohet për sanime, përderisa diskutohet për shkollat cilat renovohen me qatit, cilat ende gravitojnë tuj se janë të shekullit 20 apo të shekullit 19, po të dalmi në palën tjetër, në palën Macedona, se të shofmi shkollat në vendet rurale, sinqerisht jemi për, si të një fjallë popullore, jemi për vaj. Në shkollat Macedonase, në shkollat filore, besoni që është futur edhe digitalizimi, besoni që ka ardhur edhe shërbimi elektronik i me tabela elektronike. Në shkollat tona, posaçërisht në shkollën e fshatit Slupçan, është një shkollë e tetë stërngarkuar me nxënës të cilët është frytëzohet nga dy fshatra, Slupçan Urizare. Ajo shkollë, dyshemeja asaj shkolle ende graviton. Graviton ta me... Ta përfundoj koha, do të dalim të asim. Vetëm shkur të potencoj edhe këta, po graviton me lond, cilat janë lond, sinqerisht mund të them, edhe nga ekspertët është potencu që janë lond, kancerogjene dhe janë të ndëmshme për shëndetit. Nëre, do të dalim të gjendje infrastrukturore në arsim, zotë janë... Në vetëm 10 sekundë, më duhen për tjenë transparent me qytetarë. Vetëm 10 sekundë. Të dalim të çështja... Vetëm 10 sekundë, se pastaj kalon ti. 10 sekundë më duhen. Nëse mundet kamera dhe më falim që nuk e kam shtyp, për shembull, zdia mundet me po te cilja. Për çfarë flitet? Për kanalizimin. Shqiqone me çfarë standarde bëhet kanalizimi në komunën e Likovës, gjithsesi në Llajan. Ja, atje është. Ju lutem kamera. As nuk ka shirit mbrojtës. Ato kalojnë fmi të shkollave fillore. Edhe matritur, edhe pleqë. Në më thonë, as nuk ka sinjalizim, as nuk ka shirit, as nuk ka une për këtë. Nuk akuzoj kryetorin, po kryetorit i kërkoj përgjësi për këtë. Për shkak se një fmi mu lëndu këtu, ja, shqitjoj e këtë. Një fmi mu lëndu këtu, kush e merë përgjësien? Kompania që e regulon, po asajnë kompanija të nderin e ka dhënë komuna e Likovës, apo? Si mundet kështu për shembull mu zhvillu një projekt në shekullin që jetojmë? Po, në rregull, falënderit, zotë Adrizi. Ka mundësi? Po, zotë Arif Urdhna. Më falë për ujësjelësin e patë e fjallën? Po, një minutë kohë regjia, sekundër e pikë është kjo. Projekti ujësjelësit në fshatin Llojan, kontraktus është Qeveria Republikës e Macedonisë e Veriut nga TAF programa. Do thotë në bikqirja dhe koordinimi është nga qeveria, koordinus dhe shfrizus janë banorët e fshatit Llojan. Dhe ne kemi pasur tre takime dhe kemi këshill koordinus në fshatin Llojan. Dhe në çdo fshat tjetër që realizojmë projekte dhe mundohemi që t'jenë ma cilësore. Unë nuk du të bazojmë fotografin, por ne mundohemi që projektet realizohen bas kushteve dhe regullat të cilët i paraqet një projekt, por arsye se ka edhe regullat dhe standarde që duhet të realizohet. Dhe në komunë të Likovës punohet shumë. Realiteti është kështu. Dhe qytetarët e komunës e Likovës i shijojnë dhe i prekin çdo ditë mirat të cilët ju vinë. Dhe në qoftë se është pengesë pse punohet shumë, atëherë është diçka ndryshe. Të falenderoj zoti Arifi. Zoti Ashari, do të dalim tek çështja e kësaj, do të mbesim prapë te infrastruktura. Çfarë është imediate të ndryshohet në komunën e Likovës sipas jush?
është infrastruktura në gjendjen aktuale, që ato pak rrugë që janë punu, do me thone kemi asfaltimin rrugë lokale, po kemi fjale. A ngushtua e rrugë, që shumë mirë ka qenë, edhe pse ka pas gropa, ka qenë mirë, a kone zgjerume, po a ngushtu. Dhe parameno, një automjet s'mund të kaloj, i diti do me thonë s'mund të kaloj, po duhet të aprite dikon edhe, kështë që edhe pak që ato rrugë që janë bon, pa asë një standart. Unë besoj që këto është mshetë kjo manipulimi, korupcioni, mësë përmeni ma shumë, adi, mësë të banalizoj, po pedini ku e kam fjallën, që është keq menadxu, si nga komona, si nga firma që ka bëhat asfaltim, ka që kishë. Falemderit, zotë Jashari, zotë Ramadani, do dalim të ishim të çështja infrastrukturore, apo më shkurt, qëfar është imediate pra që duhet ndryshohet në komunën e Likovës si pas jush? Për mendimin tim, imediate është të ndryshohet qasja edhe mendimi drejt implementimit edhe realizimit të projekteve. Mos të manipulohet me projektet, mos të shantazohen dhe mos të privatizohen në emblema partijake. Ju lutem, zotëri Erkan Arifi potencon projekte të cilat janë qeveritare, të cilat finansohen nga TAV programa e shumë programat tjerat, atëhere po i bje që kjo nuk është merite zotëri Erkan Arifit. Atëhere po i bje që për këtë iniciativ, për këta projekte, inicius qenë ka ndoshta LSDM-ja. Apo, ku e dihune, një partner tjetër i koalicionit, tash mos ta banalizoj edhe unë ta marë ata që në Silvizje Besa kemi qenë inicius të këtyne projekteve. Zhvillimi komunës bëhet në këtë mënyrë. Komunat duhet paraqese, duhet ketë ekspert cilët miren me fushat të ndryshme, me projekte të ndryshme dhe kërkojnë në pushtetin qëndror dhe një kosisht pjesa implementimit nëse realizohet nga ona e qeveris i cili kontrakton kompanit për cilat e bojnë implementimin apo realizimin e ati projekti, atëri po i bje që nëse eventualisht ndonë dhe një aksident apo ndonë dhe një ras që fatalitet që ndonë një fmi mund të mbe jetë apo të ndohet rënd, i bje që qeveria që përgjëtsia do të mbetet në qeveri apo në ajrë. Lutem, unë jam qytetari komunës Likovës, unë kam familjar thujse në gjdo fshat komunës Likovës, edhe nëse unë nuk jam i njoftum, apo nuk jam, si tëmë, nuk kam qasje deri të sinjalizimi asajt ati projekte, ati vendi ku punohet, unë mund të dëmtojnë, mund të dëmtoj familje, po mund të dëmtoj edhe tjetërin. Atere, në këtë drejtim, përgjëtsia po mbetet në qeveri. Lutem, kjo është banale. Një falendejt, është edhe fund mënotajji. Zëtë i Drizë, si pas jush, qëfar është imediate që duhet ndryshohet në komunën e Likovës? Lojaliteti, sinceriteti dhe alokimi drejti mjetëve buqetore nga komunën e Likovës. Me transparentë plot dhe me projekte për qytetarët komunës e Likovës. Po, keni komunë të elaboroni edhe më tepër? Mendoj se, sikur që shqutsek më herët, të alokimi i bugjetit ka qenë në problemi kryesor në komunën e Likovës. Edhe pse, kundër kandidati përmeni më herët se jemi transparent, vetëm të hapë një faqën e komunës e Likovës, do të shifni se sa transparent është faqën e komunës Likovës dhe si janë ndonë si janë ndonë të holët për se cilin projekt apo për se cilin pun që e kanë fillu. Edhe mendoj se ne nëse morim mandatin 4-vjeçar në komunën e Likovës, ju siguroj qytetarëve të komunës se se cilin projekt që ka ta filloj, mund do të mbaroj. Dhe nuk do të lëviz nga lojani me fillu punët me shku në Slupçan, nga Slupçarin e në Kushtak, në Opoj, e kështu me rodhë, edhe mos dhije se cilja pun ka fillu, cilja ka mbaru. Tash, kanë fillu në Lajan, kanë fillu në Slupçan, nuk ka mbaru kërkun, dhe në thonë, këtë metodologi duhet të ndryshoj. Nëse e filloj një projekt, me afat saktum, me transparentës, edhe për mjetet bugjetore, edhe për përfundimin ati projekti, ju siguroj se do t'jem transparent për qytetarët e komunës Likovës. Falemderit, zotë Drizi. Zotë Arifi,
dy fjalë për çfarë synoni apo çfarë e shihni më imediate që duhet të ndryshohet në komunë nëse fitoni mandatin? Ne në komunë të Likovës çfarë synoni mandatin e ardhshëm? Synojmë që të arrisim mirëqenien sociale në komunë të Likovës, të arrisim zhvillimin ekonomiko-lokal në komunë të Likovës, që mësojmë investitorve kushte infrastrukturore për të investuar në komunë të Likovës. Qytetari i komunës të Likovës duhet dhe është i sigurt në vendbanimet që jeton, është pjesë e forumeve dhe do jetë pjesë e forumeve dhe pjesë e sukseseve të komunës të Likovës. Dhe në komunën tonë, për arsye se jemi një komunë që buron dhe sakrifice viti 2001 dhe kemi pasur shumë telashe në atë komunë dhe gjatë mandatit tarëshëm bashkarish me banorët e komunës tonë do vazhdojmë që t'i përmbillemi projektet kyçe për qytetarët tanë duke buruar si propozime konkrete nga ata dhe normal që do votohen nga këshilli komunal që është obligim prapë themelor, por qytetarët tanë janë prioritet numër një dhe bashkarisht do vazhdojmë që të realizojmë shumë projekte dhe shumë punë të mira për banorët e komunës tonë. Faleminderit. Do të dalë... mundet po? Një ndërhyrje... Po, një minutë replikë. Të regjë? Përderisa potencohet edhe është mëse e vërtet se komuna e Likovës është komuna e sakrificës të vitit 2001, veçanërisht tesha të potencoj pjesën e asajt ku unë e kam parë një problematike dhe se komunën apo për atë pjesën e sakrificës cilën është bërë gjatë vitit 2001, komuna vetë se ka filluar të zbej, apo më se thonë ma drejtë për drejtë se Bashkimi Demokratik për Integrim, thuaj se ka filluar të më se vlerëson ma atë pjesë, ku dy vitet e fundit ka dështuar tubimi jubilar i dy majit, që është tubim i cili ka ndryshu historinë e vendit. Sinqerisht, në programën, kam pasë qasje dhe rritë programën e këshillit edhe komunës, ku është premtuar budget për organizimin dhe manifestimin e dy majit. Andaj, dy vitet e fundit, dy maji është organizuar me vetë financim apo me donacionit të ndryshme nga organizatorët dhe të rinjë të fshatit Slupçan. Po, falenderit, zotë Ramon. Po, një minut replik për zotë Nari, për regjia. Sa i përket dy majit, ditës së krenarisë së komunës e Likovës, ditës së sakrificës të komunës e Likovës, jo vetëm për banorët e komunës tonë, po për tërë kombin shqiptarë. Kemi të aprovuar program vjetore për shënimin e datave përkujtimore, ku bën pjesë edhe dy maji, ku shpallur edhe dita apo fest e komunës, dhe të gjithë e dim që dy vitet e kalume kemi qenë me një situatë të patë dëshiruar, jo vetëm ne në komunë të Likovës, po i gjithë globi me situatën e pandemisë, dhe atje është organizuar vizita të varrezat e dëshmorëve, jo vetëm në Slupçan, por gjitha lokalitetet. Kemi këshilla organizativ të formuar nga këshilli komunal, dhe në bas të këshillave organizativ i kemi krijuar të gjitha obligime dhe përgjegjësitë rreth shënimit të ditës përkujtimore. Ndërsa në rast se kemi këshilla të ndryshëm që me iniciativa të ndryshme paralele, ajo është përgjegjësi tjetër, por ne si institucion morëm përgjegjësi vetëm në mënyrë institucionale që shënojmë ditën apo festën e komunës 2 maj. Dua të potencoj se gjatë 2 majit bërëm edhe gurthemelin e lapidarit që ishte kërkes e familjeve dëshmorve, ishte kërkes e banorve të komunës e Likovës dhe arritëm edhe këtë projekt mbrenda mandatit 4 vjeçar të fillojmë, të vendojmë gurthemelin e lapidarit që shënon një histori më vete për banorët e komunës e Likovës dhe për luftën e lavdishme të UQF-s. Falem dhe, zotë Arifi, përfunduan minutat, një replik për... Po. Patët kundër replik. Po, kundër replik. Ju kërkoj falje... Po. Kundër kandidatëve apo falës dhe të tjerë. Teksohet
pjesa institucionale apo mënyra organizimit në aspekt institucional e cila, domethënë, për ata cilën ndihmoja është edhe fest e komunës. Nëse nuk është realizuar nga ona e personave përgjegjës, atëherë mbetet që të bëhet apo do të organizohet në mënyrë me vetë iniciativë qytetarëve. Një edhe e dyta, sepse pjesa e lapidarit figurojnë projekt premtim që prej viti 2001, edhe më 28 nëntor ishte premtimi pikërisht nga ona e Leametit, i cili edhe prej u shiritin, që unë jam i sigur që në atë pjesë do të prej edhe 20 shirit atjirë edhe nuk do të realizohet. Nëse une do të besoj, apo qytetarit do të beson të fillimin e këti projektit, une do i kisha thënë kështu zotëri Kanarifi, që në dale me projektin konkret, le ta tregon projektin se nga kush është skenuar, nga cili arkitekt apo inxhinier, edhe le ta tregon se në çfarë bazë, në çfarë koncepti do të realizohet projekti, atëherë unë do e kisha besuar. Të falenderoj. A mund të zoti Jashari si mbetën bërë se pa të kundër replikë për ty, pastaj. Deshta të ndërlidh në këtu se shembull u përmend Dimaj, sakrifica e komunës Likovës. Është për të ardhur keq se shembull gjithaj e sakrificë a e meritojnë ato banor shembol të mësken uj për pije 20 vjetë gati kanalizim, infrastruktur arsim të politizu arsimi ashtë një do të dalim, e kisha pyetje në pas oke do të dalim të arsim a mune? Lidhe me këtë po, një minut, pas të edhe zotit Arifi ngele më bërshë, ndrojmë tempë. Zotit Arifi tha se me kërkes qytetarve ne fillum punimet për lapidarin. Nderuar, nuk është dashë me pritën kërkesën e qytetarve për një lapidar në komunë të Likovës e cila edhe partia juaj janë ngritë për e asaj komune. Unë e mendoj se lapidari është deshte në vitin e parë në 2001-2002 me u regulluen. Puna e parë. Dhe puna e dytë tash më vjen keq me folin për lapidar dhe për luftën, për shkak se neve s'na u ka on mundësia me menaxhu me komunën, se po të na jepet mundësia, do ta shohin edhe ato familje të cilët janë shumë të veçanta dhe të prekshme, se çka dhe si do u ndihmojmë ne atyre. Do të thonë kjo është pjesë në vete, prandaj edhe i shmangim kësaj në teme, për shkak se nuk këto si veqeverisë e lokale nuk kanë bon asë një gjon, asë për veterant, asë për familjet e dëshmorve, asë për luftën e vitit 2001. Kishit një replikë që ka kuat pak ma herët? Dënë thotë, unë maj përgjësi për 4 vjetorin e kalum, dhe jam krenarë që mbrenda mandatit tonë arritëm që ta përfundojmë planin urbanistikë, ta përfundojmë projektin ku janë organizuar debatet të ndryshme rreth ides, rreth projekteve ideore dhe arritëm që ta fillojmë atë projekt dhe unë me plot bindja them këtu para qytetarve se më 28 nëntor do ta lëshojmë në përdorim lapidarin te varrezat e dëshmorve në fshatin Stopçan dhe komuna e Likovës institucion është përgjegjëse dhe mirëmban të gjitha varrezat e dëshmorve në nivel komunal, ka të angazhuar njerëz të cilët përkujdesen për mirëmbajtjen e varrezave të dëshmorve, dhe është obligim institucional, pavarësisht a jam unë apo do vjenë tjetri, a është obligim i gjithë secilit nga ne, por ata janë diçka të veçanta për të gjithë ne, dhe mendoj që kemi borç moral, institucional dhe gjithë shka. Dërsa... Deshtet në rlidhë në këto... Për qështjën e lapidarit? Jo, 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 për lapidarit, po për planin urbanistik. Na e di, zdi ku a bon ki plan, a bo zgjërimi i planit urbanistik, ash ku e ki qëllimi, kur thu planin urbanistik. Se na e di, edhe vetë ma herët thave që planin urbanistik shumë fshata nuk i përfshin. Edhe penges ka qenë që kanalizimi mës të bëndë në të fshatë. Zdi, a ka pas dhe një ndryshim të planit urbanistik? Ka qështë? Do të dalim të qështja arsimit, është një qështje shumë problematike në komunat shqiptare. Zoti Ramadani, do të afrëdhej me juve, qëfar ofroni në përmirësimin e standardeve infrastrukturore në arsim, e kam fjallën?
Prap të flasim vetëm për infrastrukturën arsimore, pastaj do dalim të politizimi apo të depolitizimi i arsimit që une, mund të keni në plan. Po, veçanërisht Lëvizja Besa me platformën e saj edhe me njerëz të cilët kanë qenë hartues të platformës, kanë qenë ekspertë të fushave të ndryshme, edhe në veçantë me tekst veçantë kanë qenë, domethënë është prekura e pika e arsimit. Infrastruktura arsimore në komunën e Likovës, thuaj se tashim mos banalizojmë me atë se është 0%. Infrastruktura, shkollat, objektet shkollore figurojnë qysh prej datave cilët janë ndërtuar edhe me sanime, me renovime të cekura. Ende infrastruktura e mbrenshme shkollore figuron prej datës të cilët janë krijuar si objekte arsimore. Nuk kemi ende ndonjë objekt i ri i cili është ndërtuar ndonjë objekt i ri arsimor, i cili është më së nevojshme. Thuajse gati në çdo fshat kemi pengesë dhe mangësi të çerdhave për fëmijë, kemi mungesë të shkollave të reja, të cilat janë me infrastrukturë moderne evropiane, ku e thash edhe më parë se në nxënësit e palës tjetër Maqedone, në shkollat e tyre vetëm se kanë arritur deri te digitalizimi i shkollës, ndërsa ne ala ende miremi me pjesën e dyshemeve, të cilat janë të thuhet të spërkatura, të lyera me vaj për mos ngritjen e plunit. Sinqerisht kjo është primitive. Edhe ky fenomen ekziston thuajse në çdo shkollë të komunës Likovës, po një ashtu në çdo thuajse në çdo komunë të cilat qeverisë Bashkimi Demokratik për Integrim, edhe sepse me keqardhje duhet ta them edhe atë se edhe po të rindërtohen apo të ndërtohen apo të bëjmë infrastrukturë moderne, fatkeqësisht nuk ka me shkuar edhe shumë pak vite, nuk ka kusht mbese për të mësuat, nga qeverinia dhe njerëzit po largohen nga vende. Të falenderoj zotë Ramadani, zotë Idrizi, në këtë çështje çfarë ofroni ju në programin tuaj për modernizuar ta, pra, që u fol për shkollat me infrastruktura, po që kanë probleme elementare. Çfarë ofroni ju? Natyrisht se arsimi për ne është prioritet kryesor. Në përmirësimin e kushteve në procesin arsimor, kujdesi për mosimdhënie dhe kushte në shkolla do të jetë preokupimi ynë i përditshëm. Ne premtojmë se do të arrisim numrin e çerdhëve në komunën e Likovës. Për këtë vetëm ekziston një projekt, të cilën e kemi bërë me ekspertët tonë dhe ekipin tim. Çerdhja do të ndërtohet ndërmjet fshatit Llojan dhe Vaksinës, duke pas parasysh se këto dy fshatra numrojnë afro 5000 banorë dhe nuk kanë çerdhe. Gjatë mandatit tonë do të përmirësojmë infrastrukturën shkollore në të gjitha shkollat e komunës së Likovës. Do të kemi fond të posaçëm për përkrahjen e aktiviteteve jashtëshkollore të nxënësve dhe shkollave të komunës së Likovës. Do të kemi program vjetor komunal për trajnim të arsimtarëve. Do të sugjerojmë vizita mjekësore për të gjithë nxënësit e komunës së Likovës. Angazhimi një ortopedi për qëndrimin e nxënësve për vështirësitë apo çrregullimet e të mësuarit të fëmijëve, rritjen e inklusivitetit për nxënësit me nevoja të veçanta, për arsye se edhe kjo është një çështje shumë e ndihshme, si dhe do të inkurajojmë krijimin e shoqatave dhe prindve për përfshirjen e tyre në projektet arsimore komunale dhe në jetën shoqërore sa i takon zhvillimit dhe arsimit në komunën e Likovës. Mendojmë se këto do t'i mbulojmë me fonde apo me buxhetin komunal. Një fundi, zotë Idrizi. Zotë Arifi, çfarë e shihni si të domosdoshme të ndryshohet në infrastrukturën arsimore në komunën e Likovës? Se për këtë arsimit fillor dhe të mesëm, ka qenë dhe është prioritet kryesor i imi. Ne në komunë të Likovës vendosëm një ndër prioritetet kyqe të ndryshojmë infrastrukturën shkollore në për të gjitha shkollët,
dhe arritëm që brenda 4 vjetëve të gjitha shkollat në komunën tonë të kenë nxemje qendrore. Arritëm në të gjitha shkollat në komunën tonë të bëjmë rekonstruimin e shkollave. Arritëm të rregullojmë oborret, parkingjet e disa shkollave dhe kështu infrastruktura në shkollat tona i plëson të gjitha kushtet për një proces sa më të mirë të mundshëm edukativo arsimor. Arritëm që të ndërtojmë 3 palestra sportive në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës. Arritëm që në të gjitha shkollat e komunës tonë thuajse të kenë kuadër profesional që do të shërbejnë nxënësve tan në të mirë dhe në zhvillim të nevojshëm. Dhe kështu procesi është mbi gjithçka, ku së bashku me drejtorët e shkollave, së bashku me të gjithë mësuesit, të cilët janë shumë të vlefshëm dhe shumë punëtor në komunën e Likovës, arritëm që të garojmë në përgara të ndryshme ndërkomunale dhe shtetërore dhe nxënësit tanë të arrijnë suksese dhe të mburrim ne si komunë e Likovës. Por asnjë shkollë në komunën e Likovës nuk ka kushte të cilën nuk mund të mirëmbahet procesi edukativ arsimor. Me dysheme, asnjë paralele nuk ka në komunën e Likovës. Edhe fshatrat malor, Allahshat, se kemi me nxemje qendrore, dhe fshatrat fushor, do të thotë, i plusojnë kushtet, standardet që parashihen për një proces sa më të mirë edukativ arsimor. 3 palestra sportive janë ndërtuar brenda 4 viteve, me një kost të mbi 1.200.000 euro vetëm palestra sportive. Dhe unë besoj se kemi bërë çmos që ta zhvillojmë arsimin në komunën tonë. Njëherë t'i japim për çështjen, për këtë temë zoti Gjashari, pastaj rikthehemi për replika. Zoti Gjashari, siç e dim, për fat keq, arsimi në komunën e Likovës është shumë i politizuar. Po, është. E kisha se edhe si çështje ta diskutojmë. Shumë është i politizuar. Edhe lirisht mund të them drejtues të shkollave, drejtorët, po si dush thuj, janë krijetar shtabeve të BDI-së, realisht. Edhe jo që kanë vullnet ato, po pi kërcënimeve, pi shantazheve të ndryshme, pa tjetër duhet kur bëhet hapja e shtabeve të jenë prezent. Unë me ardhjen time ju thom që jeni të lirë, nuk duhet vini, po të jeni të lirë edhe të votoni lirëshëm, pa kërcënime, pa shantazhe, dhe pse kjo politizimi edhe i dëmton se këto drejtues edhe pa asnjë kriter janë drejtojnë ato shkolla. Na e dim shumë mirë edhe njihemi, komuna jo nuk ka ku me ditë sa komunë e madhe, edhe i dim si cëllim fshat se si drejtohen ato shkolla, çfarë mësimdhënës kanë. Po mjafton të ketë një libresë. A mundet? Kaq. Të falenderoj. Ti përgjigjet një replikë pas zoti Arifi, pastaj dalim tek Idrizi dhe Ramadani. Po zoti Arifi kishte një replikë. Po. Të gjithë drejtorët në shkollat fillore dhe në shkollë të mesme zgjidhen me konkurs dhe janë të parapara kushtet ligjore që një kandidat duhet i plotëson. Dhe a janë shefa të shtabeve drejtorët? Unë me plot përgjegjësi e them që nuk janë. Por na nuk mund t'ja mohojmë ndikujna të drejtën që tjetë antar i bashkimit demokratik për integrim. Të gjithë mësuesit ati nuk duhet i nëndshmojmë, ata janë shumë të vleshëm, shumë punëtor, dhe mburrimi ne si komunë me sukseset e nxënësve dhe mësuesve që tregojnë në shkollat e tona. Faleminderit zoti Ramadani. Yes. Kishit replik për çështjen arsim. Lejon arsim, nëse mundet, nuk duhet. Ajde zoti, derisa zoti Jashaj pat kundër replik. Ashtu? Po. Se shumë e qartë. Unë mua edhe të argumentoj me emra, po është shumë jo korrekte. Jo, është mirë të përmendet në çështje. Se shembull, çdo pothuajse çdo drejtues i shkollave është përgjegjës për një lokacion, shembull ditë fshatna, është caktuar si koordinator. Pa dëshirën e vetë, po do me thonë se qofë se nuk bën punën, largohet. Kam drejt kundër replikë. Po, hajde kundër replikë. Kam drejt kundër replikë. Të gjithë mësuesit, të gjithë personeli teknik,
e gjithë personeli profesional nuk kushëzohet nga unë dhe nga subjekti që i takoj. Të gjithë ata që ju ka taku vendimi i punës në kohë të pacaktuar, nga lejoni deri në kushtak, të gjithë kanë marrë vendime që ju takon me ligj dhe ne mburremi. Në komunë të Likovës nuk ndodhë ajo që ndodhë në komunat të tjera, që të largohet dikush nga puna dhe të zavendësohet me dini punëtor tjetër. Për shkaqe politike, për shkaqe personale, ato nuk kanë ekzistuar dhe nuk guxon të ekzistojnë. Por arsye se ne jemi atje një komunë dhe njerëz shumë të afërt, edhe politika mbi gjitha ka njerëzillëk, dhe të gjithë ne duhet të përkushtohemi dhe sidomos në procesin edukativ arsimor që të ndryshojmë punët dhe të vazhdojmë nga e mbara. Të falenderoj, zoti Arifi, kishit një replik, zoti Idrizi? Po, për punën e arsimit, sinqerisht nuk deshta as me involvu as drejtorët, as mësimdhënësit, për shkak se kërkon e kompetente, se si ato e zhvillojnë mësimdhënjen apo punën e tyre në institucionet arsimore, mirë po ndoshta të ndalim dhe të sqaroj para qytetarëve si bëhet emërimi i drejtorëve në përshkolla. E këtu është ajo pengesa kryesore, sepse ajo bëhet me pëlqimin e kryetarit të komunës, për shkak se përgjegjësi për shkollat fillore mbas ligjit në Republikën e Maqedonisë janë komunat, për shkollat fillore kam fjalën. Edhe unë mendoj se tash për shembull zoti Arifi ndjehet komod se është në qeverisje lokale dhe qendrore, mirë po ne angazhohemi që mos ketë politizim në shkolla për shkak se jeta ndryshon. Në çfarë situatë do të ndodhet zoti Arifi dhe partia e tij kur mos jenë në qeverisje edhe lokale edhe qendrore? Prandaj në të mirë të fëmijëve tonë ne do të mundohemi që absolutisht komuna mos ketë gjesht në institucionet arsimore për shkak se ajo janë të mirë edhe timën, edhe të zotit Arifi, edhe të neve këtu dhe gjithë qytetarëve të komunës të Kovas. A mundet? Zotit Ramadani, kërkoj pastaj një kundër replikë për dy të ba. Unë e teshat po të nësoj sepse ne si Lëvizje Besa me nevojat posaqme ta them atë me tekst kështu shumë të veçantë në aspektin se çështja e arsimit është baza edhe elementi kryesor i formësimit të një shoqërie. Ne këtë drejtim kena parapo edhe pikat të cilat unë po çse do të mandatoj me mandatin e kryetarit të komunës, do garantoj këtë pjesë sepse do i futem sinqerisht me çdo kapacitetimin, me çdo ndihmë nga ekspertë të ndryshëm që profesionin e arsimtarit apo pedagogut ta bëjmë profesion pak më prestigjios. Një edhe e dyta, unë premtoj edhe nuk du të kundër replikojnë atë, sepse Komuna Likovës ka mungesën e infrastrukturës elementare në arsim. Premtoj që do të hapim shkolla qërë dhe treja dhe në këtë drejtim do të bëjmë që në zëndësi shqiptarë, në zëndësi Komunës Likovës mos të ndihet indiferent prej nëzënësit apo palës Maqedonë. Të përfundoj kohë e falënderit, kishe një replikë dhe dalim të çështja e migrimit. Unë thë me pëllot përgjithsi se shkollat në komunën toni plëtsojnë kushtet më të mira në regionin veri lindor. Dhe qytetarët tanë, nëzënësit tanë, janë ata që i shijojnë ato të mira, që janë investu në shkollat e tona. Gjithashtu të qerdhet për fëmi. Ne kemi një qerdhe në fshatin Orizare që i plëson të gjitha kushtet dhe standardet me kushte shumë me shumë matë mira se qiteti i Kumanovës. Për qerdhe të në nuk thash, vetëm e përdencoa që ka nevoj të qerdheve për gjithdo vendë banim. Se qerdhe nivel procesit edukativ arsimor nuk ka në bas ligjit ekzistus, ka klas të para, edukatorët që i mirëmbajmë procesin edukativ arsimor, ndërsa qërë dhe për fëmi janë kategorizumë bas ligjeve që janë në dikasterin e Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale. Dhe qërë dhe kemi në fshatin Orizare, kemi fituar tjetërin projekt që dëshërben
për fshatin Nikushtak, Vishtic, Ropalc, Mateç, Hotel, mbi 750.000 euro projekt nga banka botërore, që jemi aplikues ne si komunë, dhe qendrën me nevojat veçanta që e hapëm këtë vit në fshatin Orizare, që është një qendër që i shërben fëmijëve dhe familjarëve të cilët kanë më së shumti nevojë. Dhe kemi arrit në bashkëpunim me pushtetin qendror që atë qendër ta lëshojmë në përdorim dhe ato fëmijë që kanë pas shumë nevojë të zhvillohen dhe të edukohen në atë qendër. Po sondaj ko, dalim tek çështja e emigrimit apo kishit tre plik zoti Jashalli? Një replikë të shkurt. Të shkurt, se kemi jemi në fund të emision. Është problemi se gjitha shkollat, nuk thëmë që janë rekonstruë, a intervenu, dishka, po ju si gazetar mund të shifni edhe oborët e shkollave, janë problem, se ka rezike që mund të mbitën, të shif shkollën në Agushta kanë shtë. Unë si krijetar nuk mund ta lejoj që ashtu të jetë një shkollë që kur qkoj edhe unë a rrezik të rëzohëme ku bënd fjalë për 6 vjetë, 7 vjetë, 8 vjetë fëmi. Po, të falendoj, zëtë Jashari, dalim nga regjia më njoftojnë se kemi edhe 10 minuta kohë, do t'i ndajmë nga 2 minuta për çështjen e emigrimit, pasi jemi fare në fund të këti debati. Zoti Ramadan, të anisim me juve, si e vlerësoni, e dim që emigrimi është shëndrua në një fenomen rajonal. Parashini, ditë shka në programin tuaj për të zbutur, sa do kudo këtë fenomen, pra ndalin e ikjes së trurit. Veçanërisht në këtë sferë, edhe personal kam qenë teti angazhuar, dhe më thonë, në përpilimin e projekteve, në administrimin e programeve të cilat shfrytëzohen apo janë programe qeveritare, du të potencoj edhe të theksoj atës sepse Komuna e Likovës ka mungesën e qendrës për apo agencionit për punësim, i cila qendrë du të thotë administron me një zyrë dhe me një person zyrtar i cili nuk ka gjasa teorike, praktike, t'imbulon kërkesat e 35.000 banorve, që nuk kupton në mangësin e këti sektorit të agjensionit për punësim, qytetarët e Komunës Likovës nuk janë të informuar, nuk kanë qasje deri te programa e vetëpunësimit, apo programa e cila mbështetet me nga 5.000 euro, me një themelus dhe me 10.000 euro, me 2 themelus, ata të cilët janë kërkus aktiv të punësimit. Bëhet fjalë për grupë moshat e reja, ata cilët janë të papunë, cilët figurojnë në agjensionin për punësim, si kërkus aktiv të punësimit, kanë të drejtën e shfrytëzimit të këtyre grondave për themelimin apo fillimin e bizneseve të tyre, të cilat do më thonë financohen me mjete të pak thyeshme. Në këtë drejtim, në këtë konotacion, realisht, është hera e parë që administron, menagjon një drejtor shqiptar, si që është Abdush Demiri, edhe në këtë drejtim kena borë përpjekjet tila që programa të zhvillohet në mënyrë të barabart në pjesët strategjike të komunave të ndryshme, të qyteteve të ndryshme, edhe du të theksoj atë nga që nga Komuna e Likovës është hera e parë që në program marrin pjesë 30 të rinj të cilët do të themelojnë veprimtari afaristët të tyret me pjesën e grondave. Të falenderoj, se jemi shumë ngushtë me kohën. Lutem, zotë i Drizim, sa më shkurt për shkak se më njëftoj nga regje se edhe shumë pak minuta kemi. Ti jemi më kryesore pas këni lonë për në fund. Për në fund. Ashtu nga kam betur edhe të deponit edhe shumë qështje tjera, po për shkak minutajit nuk dhe të mund. Sigurisht. Në bast e një statistike edhe të koalicionit ton, thuet se dikon 70% është nivelli papunësis në Komunën e Likovës. Unë kam renditën 10 prioritete për zhvillimin ekonomik të Komunës Likovës, mirë për shkak të kohës dhe të përmeni vetëm 3. Ndërtimi i një qendre për zjarfiks në Komunën e Likovës, e cila do të mbëllohet me fondet të jashme europiane dhe me bugjetin komunar dhe republikan, zbutja e papunësis në Komunën e Likovës si projekt i dytë, dhe pjetë inkorporimi i disa filialeve bankare të cilët duhet të veprojnë në Komunën e Likovës, duke pas parasysh se ne jemi taksapagus të këti shteti
ne marim pensione qytetarët e komunës e Likovës prej shtetit dhe tash e 20 vite nuk kemi një filial bankar në komunën e Likovës. Do më thonë të gjithë qytetarët për nevojët e veta duhet të shkojnë të kryjnë në Kumanovë. Pra ndaj, unë veç se kam arritën me dy banka në Kumanovë që ta kenë ato dispersimin e zyrave të tyre në komunën e Likovës, të cilët do t'jenë në shërbim të qytetarëve tonë. Dhe, ma e rëndësishmja, pika e tretë është zhvillimi i zonave të lira ekonomike. Për shembul, në fshatin në Kushtak, tash e 10 vite proklamojnë se do t'a bëjmë zonën e lira ekonomike, vetëm ajo kam betë vetëm në premtime të fshatës zgjedhore, tash nëse shkojmë dhe shqyqojmë në Kushtak, kemi vetëm deponin e egrë dhe zona e lirë ekonomike 2 do tjetë në trekonshin Lojan, Reqic, Tabanoc, të cilin e lidhë koridori 8 dhe 10, autostrada, dhe prandaj mendojmë në zhvillimin ekonomik të komunës të fokus përnderit. Zotë Jalifi, për fund, rreth çështjes së migrimit, keni parapar diçka në programin tuaj për të zbutur këtë fenomen? Se përket programit tonë, ne mundohemi edhe kërkojmë si pa tjetërsi që të kryojmë kushte në komunë të Likovës që të vinë investitor të huaj dhe të investojnë në komunën tonë. Por realisht, unë nuk dua të bajnë politikë ditore këtu, se kompetencet janë shumë të tanguara rrët njësive të veqeverisjes lokale. Zonat ekonomike janë kompetence për shtetit qendror. Minierat janë kompetence për shtetit qendror. Vetëm zonat e lira industriale janë kompetence e nivelit lokal, edhe ato duhet të kalojnë në 34 filtra në për 34 institucione deri në aprovimin e një zonet lirë industriale. Edhe çdo komunë tangohet dhe preokupohet me këta probleme, por ne në zonën e lirë industriale që kemi afër mullirit Ramadani, atje, kemi arritë që ta finalizojmë atë plan urbanistik dhe ta dedikojmë për zhvillim të komunës e Likovës. Gjithashtu qendrën të Bonari Bejes që kemi hapësirën publike atje, me plan urbanistik e kemi dedikuar si qendrë për grumbullimin dhe përpunimin e produkteve bujqësore. Si dhe të Pende Aglajnës për zhvillim turizmit malor, kemi urbanizuar mbi 15 hektarë dhe jemi në fazën finale të aprovimin nga Ministria Transportit dhe Lidheve, që ai vend të nxalloj për arsye si plëson të gjitha kushtet dhe kriteret që parashifen që të shpalët si zonë e lirë turistike. Të falendroj, zotë Arifje, përfundem me juve, zotë Jasheli, për shkak se nga regja më njëftojnë se... Këtë dështë ndërlidhë nëse shembol zonë e lirë ekonomike. Zona e lirë ekonomike, si që tha, edhe shtashe ka pas program, para 4 vjetë, edhe shtashe ka, po kja dështim. Të zona e lirë ekonomike, qytetartë s'kan shkapritin se edhe vetë e tha që s'mujat. As një investitor nuk ka ardhë. Edhe kështu që është një zhgënjim i madhë, gjitha to qytetarë që i takoj, ikja e tine nuk mund të ndalët me kësi loj, ma thot një me shaka, veç Taliban në ardhë që ne hekshin këtë pushtet, edhe ndryshoft dishka, se kështu për ndryshe nuk ka me met asë një, që s'ka met asë një iri në komunën e Likovës. Oke, të falenderoj, zotë Jashari, fund, se nuk kemi ko. Po të konsiderojmë politik, ditore me halën e qytetarëve të cilët çdo ditë ikin në mërgim, do në thonë këtu është e qartë puna. Ne, jënë 34 filtra, letë kalojnë ato në 340 filtra, ne do t'i kryojmë kushte investitorëve për zonat e lira ekonomike. Dhe do e shojmë në fund rezultatin. Falenderit. Ju falenderoj, kemi ardhë në fund. Më njëftojnë nga regja si i kumë pali. Sekunda, 20 sekunda, ju lutem. Se përket zonës lirë ekonomike, ne kushtet të gjithë janë plëcuar. Rruga regionale është afër. A keni investitor? Ashtë afër. Nuk ashtë, nësë kemi drejtë një gjore
që kërkojmë investitor që të vinë ati, se s'jemi kompetent për atë. Na duhet të dalojmë se kush është kompetent për zonat e lira ekonomike. Është Qeveria Republikës e Maqedonisë së Veriut. Kush është kompetent për minerat? Për minerat është Ministria Ekonomisë dhe Qeveria. Dhe ato kanë gjetë koncesioner, kanë shpalë koncesioner, kanë lidhë kontrat me koncesioneri, dhe ti si komun, asë një drejt, ligjore nuk e ki, ti si kryetar, shka ju premton? A premton që do të ketë investimet huja? Do të baj përpjekje maksimale që ajo zonë një herë për ditë mund. Ju falenderoj, se kemi kalu gjitha limitet. Zotë Ramadani do të napë. Shumë shkurt edhe nuk do të hapen. Një fjali, ju lutëm se... U potencua çështja e qendrës për grumbullimin e produkteve bujqësore, gjë e cila është në kuadër të Ministrisë së Bujqësisë. Ne kemi projekt konkret, kemi investitor turk i cili është interesuar për të hapë qendrën, i cili bën propunimin dhe konservimin e të gjitha llojeve të produkteve bujqësore të cilat prodhohen në komunën e Likovës, edhe këta mund ta realizojmë sepse kemi një ministër shqiptar, ministrin më të suksesshëm zoti Arif Hoxha. Të falenderoj. Zoti Arifi, zoti Idrizi, zoti Ramadani dhe zoti Ashari, ju falenderoj që ishit këtu në debatin e sotëm që kishim për komunën e Likovës. Na mbetën edhe shumë tema tjera për të diskutuar, por për shkak të kohës ishte pamundur. Juve të dashur shikues, ju falenderoj që na ndoqët, bashkë miru pafshim.